Të korrik ora 7 e mëngjesit, ju uroj të gjithëve një ditë sa më të bukur. Është mesi i javës, të gjithë atyre që janë me pushime, ju urojmë pushime sa më të bukura dhe atyre që po drejtohen apo se po janë zgjuar për të shkuar në punë, ju urojmë një ditë me krah të lehta. Do të ndalemi tek zhvillimet e ditës së sotme, tek gazetat dhe më pas ndalemi edhe tek telefonatat me qytetarët. Do ta nisim me gazetën shqiptare. Gazeta shqiptare në krye artikullin e saj shkruan: trafiku shuplaka e SBA-s nuk përmbushni standardet minimale. Raporti i Departamentit Amerikan për fshirja e zyrtarëve shqetësim, qeveria nuk raportoi asnjë ndjekje penale. Përfshirja e zyrtarëve në krimet e trafikimit mbeti një shqetësim dhe qeveria nuk raportoi asnjë ndjekje penale apo dënim të zyrtarëve, pavarësisht akuzave serioze, ndërsa shkarkoi një oficer policie nga posti i tij. Ky është krye artikulli i gazetës shqiptare. Ndërkaq, amnistia rrezik për fshirja e të inkriminuarve sipas Enio Jaços favorizohet pastrimi i parave nga dhoma amerikane e tregtisë. Rama po vjedh valën sovraniste që ngriti Basha nga Andi Bushati. Opinioni tjetër i ditës është nga Kim Mehmeti: Shqipëria ka arritur deri aty ku ka edhe më keq. Shkojmë në të tjera zhvillime. Hetimet në faqen 6, kontejneri me banane dyshohet se transportonte kokainë, gjykata lë në burg 9 persona, lirohen 11 të tjerë. Sterilizimi, Beqaj nxjerr ish vartësit, koncesionin e fitoi miku i tij biznesmen, por kontratën thot se e bën punonjësit në faqen 8. Mark Simoni, dia dhe kultura që vjen prej atij Veladoni, në faqen me numrin 19. Nga Evdal Nurin, 79 vjetori i dëshmorit Kristaq Çapo dekorohet nderi i kombit në faqen 18. Legjislacioni, investimet, të dhënat personale, shtyllat ku do të bazohet procesi. Bashkimi Evropian çel negociatat, Shqipëria të përmbush reformat. Detyrat pas mbledhjes së parë në Bruksel duhet të jeni të mirë përgatitur. Kjo në faqen 2 dhe në faqen 3. Dokumentet, kadastra, legalizimet, lista e re e pronarëve për Elbasanin në faqen 18 dhe 19. Kalojmë në një tjetër të përditshme, jemi tek Telegrafi me daljet e damkosura të krimit, varfërisë dhe tradhtisë në gjoksin e rilindasve. Është ky krye artikulli i Telegrafit. Mëtej, skandali, bosët e plehrave në Arrati do shijojnë edhe milionat e energjisë të landfillit deri në 2041. Ndërkaq, raporti i Departamentit të Shtetit është në faqen me numrin 6, qeveria nuk përmbush kushtet minimale kundër trafikimit të njerëzve, shqetësim për fshirja e zyrtarëve dhe mos ndëshkimi i tyre. Në faqen 8, dështimi i Albania, drejtoresha e Akshit i jep oligarkut 4 miliard lek tender për të përmirësuar sistemin që gjobit qytetarët. Amnistia fiskale në faqen 14 dhe 15, majoranca përballet me kritika dhe mungesën e votave të deputetëve, Enio Jaço favorizon pastrimin e parave. Saga e integrimit në faqen 2 dhe 3, BE-ja çel negociatat për nisjen e bisedimeve me Shqipërinë, teksa vendi po vuan pasojat e varfërisë, shpopullimit, patronazhistët dhe skandalet në administrat. Jasi i bllokoi rilindja negociatat me Bashkimin Evropian që nga viti 2011. Reagojnë ndërkombëtarët dhe politika shqiptare. Radio Evropa e Lirë, hapja e negociatave është simbolike. Sociale në faqen 8 dhe 9, pas skandalit me grimin e pulave, AKU-ja hesht edhe përpara marketeve që po elmojnë qytetarët, shesin kremviçe të mykura, gati rritja e çmimeve të Bulmetit dhe Qumshtit në ditët në vijim. Radiografia e tatimeve në faqen 7, Fondi Monetar Ndërkombëtar nxjerr zbuluar batërdin me tatimet. Staf të paaftë, zhburime njerëzore të alokuara keq, qindra pozicione pune të mbetura vakante dhe drejtorë që ndërrohen 3 herë brenda një viti. Opinion dhe koment, propaganda në karantinë nga Elmas Sherifi. Kufitari Mersin Luri, heroi që shpëtoi 3 jetë në Bureto nga Sefer Pasha në faqen 17. Mozaik dhe aktualitet është rubrika tjetër në faqen 13, mjekësi si bëhet mjekimi i artritit urik, bira, qumshti, erëzët dhe vera e kuqe mbajnë larg diabetin dhe kolesterolin.
Gëzim Llojdia, Avni Rostemi, çast dhe fundit të jetës në spital para dhe pas vrasjes dhe reagimi i bashkëdhetarëve në faqen 16. Vepror Hasani, si greko-bizantinët shkatruan arkivat e Ohrit. Në faqen 10 dhe 11, Vladimir Bizhga, tradhtia ndaj Çerçiztopullit, vrasja e tij dhe Muço Qullit. Shkojmë te Standardi, një tjetër e përditshme, kryartikulli është saga e integrimit. Hapen zyrtarisht negociatat për Shqipërinë, historiku i dështimeve, si bllokoi Rama negociatat që nga 3 ligjet e famshme deri tek mosnjohja e kushteve në faqen me numrin 6. Në faqen me numrin 2 e sotmja, ditë vendimtare për të ardhmen, presidenti përshëndet përzemërsisht vendimin strategjik të BE-s për çeljen e negociatave. Ish-ministri i jashtëm në faqen 5, Besnik Mustafaj, Rama gënjeu haptëzi opozitën, nuk deshi vetë ta merrte në Bruksel. Presidenti amerikan Biden përshëndet nisjen e negociatave të mbështesim aspiratën për një Evropë të lirë në faqen me numrin 2. Ministri i jashtëm çek, Shqipëria të përmbushë reformat në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Bashkimi Evropian ju mbështet. Në faqen me numrin 5, Eurokomisioneri Varhej ja thot në sy Ramës, punoni me opozitën për integrimin, ne do t'ju mbështesim, në faqen me numrin 4. Amnistia fiskale në faqen 6, Spahu i sigurt, qeveria do të fuzë bishtin ndër shalët e do të tërhiqet, s'mund të pranohen parat e krimit. Në faqen me numrin 4, Kadiu, qeveria gati ligjin që të jap me koncensione dhe sipërfaqen pyjore të Shqipërisë. Në faqen 5, Brahim Llari, LSI-ja, kokat e aferës e inceneratorëve ndodhen në kryeministritë në Bashkinë e Tiranës. Berisha përshëndet çeljen e negociatave, Rama shkaku kryesor i ngecjes së integrimit. Nga LSI-ja, Erisa Xhixho në faqen me numrin 5, vetëm për inceneratorët, skema ka prodhuar 300 milion euro evazion fiskal, drejtësia të veprojë. Tentativa e përçarjes, takimi informal i deputetëve të PD, Saliani kërkon bashkimin e grupit, duhet të ulemi bashk. Ishte kjo edhe gazeta Standard. Kemi përfunduar me 3 të përditshme që kishim sot, do të ndalemi ndërkaq në telefonatat e ditësh. Ishim me kryeartikujt dhe artikujt që kishin këto të përditshme. Pjesa qendrore fliste sa i përket çeljes së negociatave, ku mediat opozitare sillnin në vëmendje edhe bllokimin që ka bërë kryeministri Rama sa i përket 3 ligjeve, gjithashtu edhe debati për amnistin fiskale. Është një arritje e madhe që Shqipëria sot ka mundur të çelë edhe negociatat, pavarësisht se 30 vjet rrugtim drejt Bashkimit Evropian dhe jemi ende në fillim. Do të ndalemi ndërkaq në telefonatat e ditës me qytetarët. Ishin këto pra siç e thamë edhe më herët, gazetat e ditës së sotme. Ishim me gazetën shqiptare, Standardin dhe Telegrafin, ku ndalëm tek çështje të rëndësishme që shqetësojnë opinionin publik shqiptar.
të telefonit, po, i kemi dhe numrat e telefonit për qytetarët që të na telefonojnë në këto momente. Presim telefonatat e qytetarëve. Është ditë e mërkurë, data 20 korrik, ju përshëndes të gjithëve dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Ishim pra, siç e thash edhe më herët, me çështjen e negociatave, e cila trajtohet tek thuajse të gjitha të përditshmet e sotme. Një pjesë tjetër është edhe çështja e amnistisë fiskale, ku ka mendime të ndara për këtë çështje dhe kryeministri Rama kishte edhe një jo akuzë, po një replik të fortë me ambasadorët, ku tha të mos ndërhyjnë sovranitetin e vendit për çështjet që ndërmerr qeveria. Pasi ka dyshime se apo ka akuza se mund të flasim që amnistia fiskale të përzihet me amnistim penale. Në krahun tjetër kemi edhe raportin e trafikut i dalë nga Departamenti Amerikan i Shtetit, ku Shqipëria sërish, ashtu si çdo vit, nuk përmbush as standardet minimale. Pra, jemi keq e mos më keq në këtë lloj situate. Janë këto disa nga problemet që identifikon edhe raporti i Departamentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërkaq që ndalemi tek telefonatat e ditës. Numrat i keni të afishuar në këto momente pranë në ekran dhe ju ftoj të telefonojnë, do të daleshim tek problematikat e qytetarëve që të shohim se si mundemi që t'i ndihmojmë. Kemi një telefonat në këto moment. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, zotri. Me Oranus jeni? Po, me Oranus. Jemi të ta nga Besani. Po? Policia steli ka tavo. Nuk ju kuptoj mirë, zotrim. M'fal. Policia steli tavo. Po? Tavo më. Zotri, a keni një të afërm aty afër që të mund të na shpjegojë në qoftë se keni diçka, një problem që mund t'ju ndihmojmë? Nuk ju kuptoj kur flisni. Ju kërkoj falje që nuk ju kuptoj. Të përshëndes dhe uroj të keni një të afërm aty që të na shpjegojë në qoftë se keni diçka me të cilën mund t'ju ndihmojmë. Të përshëndes edhe një herë dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Tret nuk na vjen ujë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, zotri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi dhe ju. Jem flas nga Laçi. Po? Edhe kena problem me ujin. Në çfarë zone? Me ujin e ena në Laçën një pallati 13 në katin e tretë. Katin e treta nuk u vjen ujë. S'kemi ujë. Pra vetëm te ky pallata, m'fal, vetëm ky pallata apo e gjithë lagja? Unë nuk e di gjithë lagja, po mendoj që gjitha katet e treta nuk u vjen ujë edhe po vjen me distancë shumë të shkurtë. Sot erdhi 2 minuta ujë edhe këtu është problem, se uji është një gjë kryesore për jetën e njerëzit. E tretë. Edhe këtu i shikoj për shembull dhe mëngjes se dalin me zorë në dorë për të baditur lulet. Edhe kështu që nuk e di se si është problemi, çfarë u çalon, por ama katet e treta nuk kemi ujë. Po, a nuk keni interesuar pranë ujësjellësit, cili është problematika? Po ne marrem, nuk e di, kjo më varet, unë jetoj në Greqi dhe nuk e di se ku të ankohem. Pra jeton në Greqi? Po, ne vim të s'kena të lana, shoku. E kuptoj. S'kena ujtë lana. E kuptoj. Pra ju tani këto medjet kontrollohen nga njëri, këto ankesët që ka populli, i shikon njëri apo vetëm telefonojmë kot? Zyra e ankesave i shef zakonisht, po edhe po të interesohesh pra nuk të mirë do bëje. Zyra e ankesave të institucioneve përkatëse i ndjek çdo mëngjes të gjitha këto,
dhe besoj se dhe ato bëjnë punën e tyre. Zyra informacioneve Zyra e shtypit, e ministrive dhe dikastereve përkatëse. Zyra e shtypit. Dhe institucioneve i ndjek të gjitha këto telefonata që ti bën apo dikush tjetër. Në krahun tjetër, ne si gazetar mund të ndihmojmë që kemi korrespondentin i cili mund të ndihmojë me diçka. Por ajo që ty të duhet është që të informohesh për çfarë ndodh kjo lloj gjëje, se mund të jetë problem pompe, ke administrator pallati me cilin mund të interesohesh, ke komshi aty që mund t'i dinë më mirë këto lloj gjërash? Jo, nuk kanë ujë. Katët e treta sinqerisht nuk kanë ujë, se nuk e di, nuk ka ujë. Nuk e di se si është puna, mama ujë nuk del në katët e treta. Po në katë, për shembull, katë 4 apo në katë 5. Katët e para shikoj se zgjat më shumë, se jenë në katët e para dhe një fjalë shikoj që po vadisin këtu ndërprehet shumë shpejt. Ujë. E kuptoj. Edhe nuk e di, kontrollohen, çfarë bën, nuk e di. Nëse është me pagis ujë, unë mendimi me çdo njeriu është për shembull, nëse është me ujë me kursim të kursehet ose të vetë diçka që të kontrollohen atë që vadisin, e shpenzohet ujë i kot. E drejtë. Se kjo janë diçka shumë e domosdoshme. Për çdo njeri sot në këtë kohë, vetë që shplat këtë ujë. E vërtet, unë do të flas me korrespondentin që kemi. Se ujë për shembull ne dim që s'ka është morar, vjen morar ujë, por edhe ai pak që vjen të kursehet të paktën. Uroj që të jetë ndonjë problem pompe që ta zgjidhni, sepse pastaj po kishte problem. Edhe nga ju si gazetar, do flas me korrespondentin të mundemi t'ju ndihmojmë. Pra ti thua vetëm kati i tretë. Katët e treta këtu nuk vjen ujë. Po pra, po e ke të vërtetuar që është në gjithë lagjen apo vetëm te pallati jot? Në gjithë lagjen, është është në gjithë anëse uji nuk shkon në katët e treta, se shpenzohet në katët e para, edhe vjen disa më shumë të shkurtër, kohë të shkurtër. Për 5 minuta ujë, çfarë edhe të kesh një kazan, një depozit të vogël, çfarë do lloj ashtu nuk e furnizon dot, nuk del dot. E kuptoj. Unë të falenderoj. Përshëndes zotëri dhe ju uroj një ditë të bukur. Faleminderit. Ishme zotrin nga Laçi, i cili solli problematikën sa i përket harxhimit pa kriter të ujit të pijshëm, dhe ka të drejtë faktikisht Italia vetëm para pak ditësh kishte një shqetësim kombëtar për thatësirën, dhe gjithashtu katët e treta të lagjes 1 ishin pa ujë në zonën e Laçit. Vjen vetëm 2 apo 5 minuta ujë, thoshte. Du të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë gazetar. Përshëndetje, zotëri. Jo. Po. Po një gjoja të gazetat që po lexoj aty. Po. Ora që këto njerëz më burr, nuk unë habite me burr. Ora kjo është diçka që se këto kujtojnë se ka fajin i palë më burr. Këto janë bashkë gjithë burr. O zotëri, ke një problematik tënden që do të duash të flasësh, ta lejmë politikën anash? Po politika ju ushqen njerëzit, apo jo? Jo, nuk i ushqen. Zotëri i nderuar, njerëzit i majnë krahët e veta, politika ka punën e vet, edhe o tu e vjet këtë popull ka 30 vjet. Tani nëse ti do të merresh me politikë, do të hysh politikës, është punë për ty. Ke një shqetësim me cilin do të merresh? Jo. Ore njerëzit me politikë merren sot. Po o zotëri, lejeme ç'a merren njerëzit. Ju keni një shqetësim me cilin doni që ta adresoni këtë lloj shqetësimi? Keni një shqetësim ju si qytetar i Tiranës, i Fierit, i Dibrës etj. Ke një shqetësim? Pse ç'a ka i emisioni atë ç'a diskutoti vetëm hallat e njerëzve. Unë të falenderoj dhe uroj të jeni sa më mirë. Përshëndes. Ndalemi në një tjetër telefonat. Shkojmë në një tjetër telefonat në këtë moment, do doja të ndaleshim më shumë tek shqetësimet e qytetarëve. Komente politike sigurisht që mund të ketë, por më mirë le të ndalemi tek shqetësimet e qytetarëve, janë më të rëndësishme se retorika politike. Alo, mirëmëngjes. Presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Si jeni mirë? Mirë, faleminderit. Më fal, në gjova po e një parafolës aty. Po? Se kishte problem për ujin e pijshëm. Po, në zonën e Laçit, po. Po, s'ka 2 ditë që ka 2 ditë sa që s'na ka ardhur ujë. Po. Po na që kena 2 muaj fiks, po as një pik ujë kon në malësinë e madhe.
në zonën e Shkrelit. 2 muaj? 2 muaj fiks asë edhe një pik ujë. A do ta dini dirama kur ketja qënë, ose Sali Berishti hysen e përmësën atje të dy se pe lan politikën, se një gjova para folsin që foli për politikë, në s'kena punë politike. Pikërisht. Republikë Shqipëni setan. Pikërisht. Ashtë ma mirë të bijën tonë më afa, si thonë në konsensus, e të bojnë në investim, sa është në 2022 negociatat në Evropë, një anë tjetër me nej populli pa ujë është tërp. Se këta ujë, malet nuk janë pa ujë. Ke shumë të drejtë. Malet nuk janë pa ujë. Po këtë popull atu marua, për ata ikin njerëzit, se s'ka në ujë, s'ka në lanë, nuk është se ikin për sifrit, askush. Po mirë, aty në malësit madhe, as ka sigurim ujë që qeveriat mund të investoj të marrë diku nga aty ujën? Flitet që ka ujë këtë mirë azëm, dikon ashtë jashtë në shpel, ka pa nisi plak për me një plak i mirë fort, po ka nisi me investimet e veta, me e ba, nuk ka pas mundësi, kush nuk janë përziz, ai duket se aty ka ujë, thonë që ka ujë me fornizuat tonë malësit e madhe, Shkodër në rrezik, jo ma, pa aty ka ishte kanë mirë me dalë me e pa dikush. E vërtet. Sa të razë ma pa ujë, vrifje, Shkreli, bgjeta, bejfal. E kuptoj. Nuk e di, ndoshta edhe dikuj duket edhe ashtu si ankesat i duken ndoshta edhe problematike për ta bejfal, jo për ne, se për ne janë problematike shumë. Se pish ujnë e për sa që kena pa në beton në borë, se të mblidhë me pika shiu dhe me zona, sotën këtë kohë. Mos pasja e ujit për qytetarët nuk është çështje ankese, do të thotë që ka dështuar shteti. Do të thotë që ka dështuar shteti. Dhe nëse ndokush mendon se qytetarët janë duke u ankuar pa drejt, do të thotë që i ka ngelur mendja akoma në kotën verit. Qytetari ka të drejtë që jo vetëm të flas, por ka drejtë të arzoj qeverinë, ka drejtë që të zgjedhë çfarë qeveri doj, ka drejtë të arzoj sa herë doj. Prandaj ka edhe opozita, se në opozitorë më kanë si thonë sa qas, edhe ka pa edhe opozita. Se edhe opozita këtë veprim ka bon edhe për parën, këna me të pa ujë. Por që ka arko asët për shumë të metë në gjellesh pa ujë ashtë tëtë. Ke shumë të drejtë. Se nuk kanë që fa e qeveria, por të dyja bashkë janë. Ke shumë të drejtë. Që kjo është një histori 30 vjeqare, se në kohën e Enver ka kalu ujtë e ka dalu ujtë nga këto, mos kjo së përmen ai sistemi shalas vjen makur, por ka dalu ujtë në majtë razmës, sa fornizua komplet zona e razmës, që ka nërë me kajmi turista në verës, edhe sëtë më se pas ujë i thonë s'ka burimi. Si s'pas ka burimi do të me ban në hëmje, mu ban në hëmje atje, që për shembull të tullet e të futet ujtë në tëbë. Jo, derë të ujtë rruga, është dikush që thaj, më në pompën dore, vadit, për shembull, jo patate ta, damate ta, se tjetën, ku se këto mu tha njëzit për ujë, ashtë të për zotën. E vërtet. Do të me gamë bidona të ujtë me shkual të rezervarit e burgu atje, gjithë fund poshtë e pjesë, kush ka makinë, kush ka makinë, për në ujë që, po dhe shis të bjenë falë zotit. E vërtet. Zotëri, unë të falenderoj dhe uroj që t'jemi sërish së bashku. Falenderit që na njoftove njërë 2 muaj në Shkrel, Malësisë Madhe nuk ka ujë. Një vend veriu dhe jugu që notojnë mbi ujë faktikisht, dhe Shqipëria është vendi 2 apo i 3 për pasuri hidrike në Evropë. Unë të falenderoj dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Ndalemi në një hapësirë reklamash dhe rikthehemi sërish në studio. Uji Shqipëria është, siç e dim të gjithë, një nga vendet me pasuri hidrike të madhe, me burime shumë të mëdha, me lumenj të lundrueshëm, dhe sot shqiptarët vuajnë nga uji. Por ka edhe një zgjidhje faktikisht për gjithë ata qytetarë. Ecosoft, për shembull, ka një zgjidhje të tmerrsisht shumë të mirë. Telefononi në 067 20 20 502 me një çmim tejet të arsyeshëm që është shumë herë më i lirë se çdo të shkoni ta blini ujin e pijshëm dhe atë që mund të gatuani në supermarket. Do të keni disa filtra në çezmat tuaja dhe për aq kohë se do të keni ujë në çezmat tuaja, do të jetë gjithnjë i pastër dhe do të mund ta përdorni atë ujë për të pirë apo do të mund edhe ta përdorni për të gatuar. Pra Ecosoft në 067 40 40 502 është një zgjidhje tejet e mirë për çdo i cili do që të ketë ujë cilësor dhe me një çmim tejet të ulët. Ndërkaq që ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zotëri.
Gjithashtu, urime për emisionin e respekte. Ju faleminderit. Doja të më shumë do të them një formë denoncimi, nuk e di. Po. Më thuaj, po. Për një shkelje të ujësirës kanalizimit të Durrës. Po. Me paturpsinë më të madhe. Po. Shkojnë tek një familjar, duke qenë totalisht në rregull me të gjitha pagesa më thash, i shkërposin shahatin, i thyen atë që është e mbyllur shahati brenda. I heqin shahatin dhe e lënë pa ujë. Si mundet një institucion shtetëror që sido që t'jetë puna, edhe sikur që këtë kryer shkelje, institucioni është institucion, nuk çon disa ku diun si tip hajdutësh apo dyersh të bëjnë veprime të papërgjeshme, por dërgon një shkresë qytetarit dhe informoni thot, i nderuar qytetar për X arsye, ty do ndërpritet ujë mbase ose edhe gabimisht, domethënë se ky është një gabim, nuk diskutohet sepse njeriu është i afërm im dhe unë e njoh shumë mirë, nuk ka pas kurrë probleme në jetën time atë me ujë me drita. Po më zotëri, po nuk ndërpritet ujë se është jetike, e kupton për çfarë po flasim? Po flasim. Të lutem, dakord, ndërpreje, ose njoftoje qytetarin ose ke punojë që i paguan për atë punë, dërgoj një shkresë institucionale që qytetarit të vjen ndjeni që për X shkelje ty do të bëhet X veprim nëse nuk merr masa. Po si mund të ndërpritet ujë tjetër në atë formë? Unë nuk e kuptoj, nuk pa të ndjeni fare, si është njëri i shtëpit, vetëm kur e merr komshiu ku diun diçka të tillë, unë thash çka kanë ose kanë thyer atë derën dhe shpërtë vet. Sinqerisht nuk e di, jam tromax komplet, nuk vetëm këtë nuk e mendoja, domethënë, vetëm aty për mua personalisht nuk se mbase jam pak i acaruar, domethënë, por nuk do t'i falja kurrë, sepse nuk veprohet në atë lloj forme. Megjithatë unë i kam thënë njeriu tim që ti denoncoj në prokurori. Po. Të merr prokuroria ligjin me të sepse është më mirë, më Le ti denoncoj, le të shkojë tek avokati i popullit dhe ata sigurisht unë do t'ju kërkoj dhe ndihmën në anë të një gazetari tuaj nëse e keni mundësinë. Po, na leni një numër telefoni. Por do do më presësh pak sepse kam në një takim me drejtorin sot. Dakor. Të shohim që është problemi, por përsëri do t'i degeneroj ashtu siç degeneruan qytetarin. E vërtet, dhe do të bëje shumë mirë që një institucion i cili dhunon qytetarët. Sepse nuk mundet tash edhe një institucioni që quhet institucion shtetëror, i cili ka shkresa, ka vula, ka firma, ka përgjegjës, ka drejtor, dërgohet një shkresë qytetarit, i thuhet që 1, 2, 3, 4 dhe qytetari e di merr masat dhe mirëpafshim. Ç'është kjo? Vjen ditë tegët tyra, merr pincat, shkoni merr shahatin, i prish atë. Kjo është turp, kjo është as luf nuk bëhet kjo. Ke të drejtë. Sinqerisht nuk e di. Dhe përgjegjësi që ka dhënë urdhrin për këtë duhet mbaj përgjegjësi. Se kjo normalisht që punëtori urdhrin ka zbatuar, ai që ka dhënë urdhër për këtë veprim duhet mbaj përgjegjësi. Sikur të ketë, megjithëse nuk dim absolutisht asnjë lloj gjëje, domethënë zero, por edhe sikur qytetari vihet në dieni që i nderuar qytetar për X arsye ty do ndërpritet shërbimi me ujë, mirëpafshim kaq. Qytetari merr masat vet, i zgjidh vet. Çfarë problemi ka? Po jo deni pa joftu fare dhe po të kishte u kujtuan sot ata ka 100 vjet robi aty u kujtuan sot i thon mund të jetë gabim, po pse duhet ta paguajnë në këtë formë? E kuptoj. Nuk e di, është shumë sinqerisht. Ishte debitor zotëria apo vetë puno? Ka qenë debitor po themi tek ujësjellsi? Jo, pra jo. Nuk ka qenë. I kemi mbledhur gjitha dokumentet, më thret thash të dritave të ujit gjatë gjithë kohës, i ka libretat në shtëpi, domethënë dhe i ka marrë me vete. E kuptoj. Unë uroj të zgjidhet dhe përgjegjësit të dalin përpara drejtësisë, të falenderoj dhe uroj ta ndiqnin të gjitha instancat si çështje. Përshëndes zotëri. Dalemi në një tjetër telefonat. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi zonjë. Përshëndetje për emisionin. Ju faleminderit. Jeni shumë të mrekullueshëm me gjithë klubin. Faleminderit. Unë ndjekim çdo ditë me gjithë burin në misionin e juaj. Ju faleminderit zonjë. Desha me bë një urim se kam një bes në Gjermani bën mbush 5 vjeç sot, e quajnë Andra. Po, edhe 100 besës. Faleminderit, rafsh. Të përshëndes. Me i bë një urim. Po, bëja, po, patjetër. Shumë faleminderit.
Edhe ne urojmë mbesën tuaj Ambra, 100 vjeç, edhe ju zonjë një ditë sa më të bukur për ju dhe bashkëshortin tuaj, edhe të gjithë të afërmit e zemrës. Përshëndesim edhe një herë Ambra edhe 100 që është në Gjermani larg gjyshërve. Ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë. Duhet flasit me Sebastianin. Po, bashkë jemi zonjë. Po, më thuaj. Alo, më dëgjon? Alo. Po, bashkë jemi zonjë, më thuaj. Dëgjon. Po. Jam një nëna Resifirit. Po. Edhe tam nusen e djalit, nuk ka tok, as andej, as këtej, ka 2 qupa të vogla, djali punon në një punë që 200.000 lekë në muaj, edhe do të vej nusja në punë, po nuk e se aftë për punë. Dhe kam hedhë ca letra këshu. Po bëj një muaj gjysëm, a përfitoj unë këshu? Asistencë? A përfiton asistencë, po thua? Sindim sociale, këshu. Po për nusen, po është e pa aftë për punë sepse kanë të një gjymtim, apo nuk do të punoj? Ura? Nusja është e pa aftë për punë sepse ka ndonjë problem. Jo, të themu, ajo nuk ka bërë shkollë. Jo, nuk ka bërë shkolla. E kuptoj. Se nuk ditë numëroj atje se ka ashtu po, dhe ka ditë që vogla dhe në kopësht, ato duan 20.000 lekë muajt vetëm rrugë. E vërtet. Nuk përfiton asistencë sociale për pa aftësi? Punon bë paraditon 1,5 milion, kështu që nuk. E kuptoj. Nuk përfiton asistencë sociale për pa aftësi, sepse këto raste përfitojnë vetëm kur ka... Se kemi edhe sa letra për bëjnë një. Jo, nuk përfiton dot për pa aftësi, sepse si thuash, ajo i ka të gjitha mundësit, ka fuqinë e tjerë që të punoj. Ajo që unë do sugjeroja, le të bëj një kurs. Po do të bëjnë punë ati, po nuk ditë numëroj, se s'ka shkollë. Po nuk ka asamblea këtej? E kuptoj. Nuk e dia si mund t'ju ndihmoj. A do na lësh një numër telefoni se është rast shumë interesant. Do na lësh një numër telefoni po patë mundësi? 068. Po. 68. Po. 28. Po. 23 469, ai numër që të marrë. Po. Shumë faleminderit, të përshëndes. 068 Po, 469. 469. Po. Shumë faleminderit dhe uroj t'jeni mirë. Do të komunikoj me kolegun në Fier dhe të shohim se si mundemi të ndihmojmë. Faleminderit zonjë. Përshëndesim me këtë rast të gjithë qytetarët e mrekullueshëm dhe fisnik fierak për zgjuarsinë dhe sjelljen e tyre dhe telefonatat që gjithnjë nuk mungojnë për tyre. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Ora. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, zotri. Me kë po flas? Jemi së bashku me Sebastianin, vetëm mund ta ulësh pak zërin e televizorit? Përshëndetje. Po, mund ta ulësh pak zërin e televizorit? E kam çish larg. E kam pak larg. Po mirë, po. Një sekond. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Po ime për misionin. Faleminderit. Puna nuk është problemi se... Mirëmëngjes, zotri. Po ime për misionin. Faleminderit. Nuk po flet për politikën. Po. Por keni pas një politik më përpara. Unë jam buj vjetër. Jam gjysh. Qofsh me jetë. Pata një diktatur komuniste që erdhen me zi erzuan. Mu dhanë gjithë ato shokë mu dhanë. Edhe erdhen pop-up ato komunista erdhen. Më thot babaj me pas që ditë në vitin 91. Më sa orë birë, thot, demokracia shumë e mirë, tha. Jo me komunista, tha.
Jo, baba që nuk vi më komunistat, jo, tha, bjerë, të të digjosh me bëmëndje, tha. Jo 20 të shkojnë, tha, po 20 të shkojnë, tha, dhe këtu komunistat nuk sheqin dorë, tha. Ata janë prapë në krye. Që se kam gabim, edhe ti mund më thua që, jo, komunistat kanë ikur. Ke shumë të drejtë, unë të falenderoj për komentin tuaj. Edhe e dyta. Po. Erdhën pa 6 vjetësh, 7 vjetësh. Edhe vunë për shkalla, se dhe hipnin ujë 24 orë. Ha 2 miliona letë, vunë tubacione, vunë ato, pa ishte rubineta dhe i vunë të gjitha, edhe përfundimisht, ato u vodhëm të gjithë, edhe neve në vjen ujti, ja, ora sarta i, ora 8 s'ka ujë, ora 8 tani nuk ka ujë. Ku nuk e di se si hapin, po të bëjnë, faturën e bin për qef, 37.000 lekë e bin ujtin. Ujt neve, unë blej, ujtin e blej dyqan, me bidona. Një blet, ja, eri që unë mjesë një push 2 kolin nga 6-12, nuk se kam bërë dhe 6.000, se kam edhe një smurin nga lëkure, nga duart, dhe kam 2 fëmijë të vegjël, e kam grup me diabet. Nuk mund të apitë të ujti, disi është ujti. Një spjet në vërtet. Është gjitha, si thonë asaj, e ba, klor. Këtë Nuk i di, ku e gjenë klorin, që ku e gjenë në rrugë, edhe me herin, ta pim neve në bë. Klori është i dëmshëm. E vërtet. Po lekët i marin. Lekët i dum. Korendin, e shkëpusur kur ja do me. Kjo është politikë. Se po mos ishe qeveria politike, ishe për popullin, ta kisha zgjedhur unë. Po kishe zgjedhur nga unë, ai nuk bëj kur kryeministër. Për mua, kur nuk vinte Partia Socialiste në pushtet. Jo për me, po për njerëzve të mi. Se kemi vujtë nga diktatura se ma kanë torturuar atë baban, ranë me shpirti që i ka ranë. I morën pronën, edhe nuk janë kanë kthyer dhe sot i falsifikojnë dokumentat në hipotekë në arkiv. Ti e di shumë bukur. Ata në lamë, si tha, mungojnë kajtë 1000 dosje pronash. Qa bën prokuroria? Të falenderoj zotri, të përshëndes, faleminderit që bashkëndate dhe ju shqetësimin tuaj, dhe pikërisht ju që keni vuajtur në diktaturë, ju jeni ata të cilët mbajtet peshën e atij sistemi tiranik kundrejt atyre që e drejtonin dhe ndërtuan atë sistem. Ju përshëndes. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Ka rënë linja, shkojmë me një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, sigurisht mirë. Mirëmëngjes i zonjë, po. Jam një invalide nga Shijaku. Po. Kanë qysh në qëshor, ma kanë hek kempit, po me zëjë të të jam e vetën pa njeri. Po për qa arsye ja u hoqën kempin? Bona të letrët e shu të prit komision, unë me qatë të person atë 100.000 lek maras, kam me blej buk, as gaz, nuk kam shpini me, po i latë, me të ti blej të guj me zëme me primarjen. A mund të blesh një numër telefoni? Po së të lejone. Po. 068. Po. 33. Po. 16. Po. 954. Ju lutem me bo diçka këtu të... Ku në Shijak? Në Durrës, se po fitrovish e Durrësit. Ate e kam gjithë problemin. Unë kam e të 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 i. Më falë. Burim ka vdeka 8 vjetë, jem vetëm 8 purë. Më vjen shumë keq. Në Shijak apo në Durrës? Ja, unë jetoj në Shijak, po letrat i kam në Durrës. Ju ku jetoni? Në Shijak, në qa vëndi? Në Shijak. Okej. Kam folë edhe me këta s'kena që të bëjmë shuk, i kanë hek tjerëve kështu të i kështu ati. Po në du me jetu.
Du me hangër, sot nuk kam gaz, as bukë në shpi nuk kam. Muj shumë me frimarje, kam 5 vjetë. Me shku të spitalit, për të hajde hynë oksigen. Nuk mama me hynë oksigen me të smunit i kara. Të më frikë për viruset. Po t'i kim të regull të ilacet e gjanat, do bëhë diqka. Po me 100.000 lekë, edhe më stjapin drejt. Unë pension nuk delë se 12 punë kam. Nuk delë dot, më në bërë ta japin atë lekë, të marë atë ilaci që a buk fat. Du presin edhe dritat me me. Kur s'kemi i pagujt edhe dritat do i presin. Ujtin shjak dhijet ma se 4 ditë rrim pa uj, dit me uj. Po desëm e më mu, do mirë. Zoti ju lujt. Faleminderit dhe do bëjmë të pamundurëm që të mundemi të dëmojmë. Aman, ju lujt zote. Ju falenderit. Ju falenderit. Të përshëndes zonjë. Do të ndalemi ndërkaq në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, përshëndetje. Përshëndetje djali. Kam marrë edhe dje, kemi problemin e shkollës tu te kam e gashi në Laprat, edhe vjet djali ka bërë parashkollorin këtu, po vajza para 3 vjetëve ka bërë një martes dhe e mori djalin me vete, që nuk është djali aty që është martuar goca. Tani, goca është në proces divorci me atë, edhe ai ka ikë familjerisht në Angli, në shkollë, mirë se na kërkuan këto, kontrat qeraje të gjitha i bëm me atë tjetrin e harxuam. Po tani kërkojnë kartën e aty botit që nuk është baba i fëmis. Ku ta gjejmë? Nuk na regjistrojnë djalin në shkollë. Tani është gjyna kështu, duhet bërë një zgjidhje. Ju lutemi të na ndihmoni se s'kemi lënë. Edhe te Ministria e Arsimit kemi bërë një kërkesë, nuk kemi marrë përgjigje akoma. Në drejtoresha nuk do kur nuk pranon që të regjistroj djalit, e ka me të gashin Laprak. Jo, thot, mbini kartën identitet babaj, po nuk është babaj ati më i zonjë. Vajza ka ikë me djalin në Francë, gjithandej, e ka në mbi emër të vetë, e ka vetë djalin. Tani, e bërja të gabim se sa të mblidhet. A i djali e trajtoj, keq nuk ja donë të fëmin, po ndahen. Po tani ta lë fëmin pa shkollë për gjyna. E kuptoj, edhe djena e thatë të problem, faleminderit që, po, javën tjetër vjen një gazetar i Sociales që do ta parashtrojmë si çështje, është interesante. Deri atë ditë unë do t'ju thoja 2 gjëra. E para, mund të merrni një avokat dhe të shkoni të këshilloheni me një avokat. Konsulenca me një avokat bën 20 apo 30.000 lekë që t'ju japi një zgjidhje për këtë lloj, një rrugë se si mund zgjidhet kjo lloj problematike, edhe pastaj vendosni e kontraktoni apo jo avokatin për ta paguar, po bëni një konsulencë me një avokat dhe tregojani çështjen, sepse mund t'ju ndihmoj, dhe në krahun tjetër shkruani një herë dhe tek Albania, sepse vetë kryeministri thotë që aty ai i vën në lëvizje institucionet, tani se sa e bën unë nuk e di. Por këto janë 2 rrugët, sepse javës tjetër vinë gazetarët e Sociales, sepse janë me pushime. Dhe javën tjetër mund të merremi edhe ta parashtroj te kolegët e Sociales të lloj problematike. Deri atëherë, këto të dyja do të sugjeroja. Unë të falenderoj zonjë, të falenderoj. Të përshëndes. Ndalemi në një tjetër telefonat. A mund ta ulësh pak zërin e televizorit po patë mundsi? Po 20 herë që thonën e ula fare unë e fika. Po dëgjoj, zëri që flas unë tani më kthehet prap mua tek kufja. Po pra fol. Tani më dëgjon? Po. Po, më thuaj zotëri, mirëmëngjes. Jo një invalid nga rrethi Librazhdit. Po. Fshati Floq. Po. Kërkoj një gazetar, po, në din qendër këtu, po, dhe të bisedoj me të për çështjen e vaditjes e ujit e shumë probleme që ka fshati. Do numrin e telefonit. Po pra, po, cila është problematika që keni ju, jo fshati? Dakor, për fshatin është çështje tjetër. Ju keni një problem tuaj?
Po, kam problemun për arsye se unë të banoj këtu në këtë fshat, edhe kemi shumë burime, e ne ka shtin tubat, e ka ma hidrocentralet, as vaditje, as pije, as për të pije. E kuptoj. Pra, në zonën e Floqit, në Librazh, hidrocentrali që po ndërtohet ka marrë gjithë ujin e qytetarëve. Po. E kuptoj. Okej, të faleminderit. Qoni gazetar që të ballafaqoj. E kuptoj. Okej, në rregull. Faleminderit zotëri, shumë faleminderit që e soll këtë shqetësim. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe të pisnja një çikë për këto shërbimet online. Mua më duket në absurditeti i tmerrshëm. Kam tetën time, është 80 vjeçë, deshet të privatizon të shtëpinë për arsye shëndetësore, nuk e ka bërë deri tani. Po është një lodhje, një sorollatje. Të paktën nuk është vetëm ajo, ka shumë si puna e saj. Vajta dhe do thanë që shkon në privati, ai më kërkovi 20.000 lekë, pastaj do vesh ta bësh në këtë shtetë do 35.000 lekë të tjera, pastaj do vi persona të tjera për të bërë matjen për këto e duan një 5 vjeçë, gjithmonë të vjetra, dhe ma bëri si total rreth 200.000 lekë. Unë nuk e di çfarë arsye bëri shteti këtë on live. Sot nuk sqarohesh me birë me personin, me zyrtarët që i ke direkt dhe nuk e gjen dot gjuhën, jo indirekt, një që ka mund ta bëj. Pse duhet të vëmë të jep prioritet zyrtarët rinë për institucionet e tyre janë prezent atje dhe thotë hajde bëjmë live. Po pse pra? Pse do ta bësh live kur ti ke mundësi ta bësh direkt? Ku ka njerëzit gjendja aktuale është shumë e rënduar nga gjendja ekonomike. Ku mund të gjesh gjithë ato shpenzime që të rish të bësh këto gjëra on live? Pse i jep prioritet privatit kur ka mundësi ta bëj në shtet? Po nuk më pëlqen kjo, nuk është gjë e drejtë. Që direkt më të bëjmë, të vesh për një certifikat ajo ri aty, punojnë si edhe thotë të bëjë online. Nuk e di, mund të më shpjegosh ti për çfarë arsye e bëri tër këtë online, çdo dokumentacion duhet bëhet online, a mund të më thuash e të kërkojnë sipas dëshirës së tyre? Sepse qeveria shqiptare mendon se duke i bërë gjërat online, do ta gënjej Bashkimin Evropian duke i thënë se është ulur korrupsioni. Prandaj edhe korrupsioni. Po kjo lodhja, këto shpenzime nga dalin në ti. Po ato nga xhepi i qytetarëve dalin, po që po prandaj nuk është e drejtë. Ka njerëz që janë shumë nuk dinë, janë ignorant, nuk dinë nga të vjen, nuk dinë. S'ka një njeri kur ti përfaqësoj, sepse nuk ka një studim që është bërë për këtë lloj gjë. Kjo thjesht është bërë. Prandaj unë them se duhet kthehet prap on live, çfarë bëjnë punëtorë, punojnë si çfarë bëjnë i le tash të rinë rahat, të pinë kafe në qetë, të i bezdisni njerëzit. Jo, kjo nuk është e drejtë. Zonjë, ti e dëgjon këtë emision, për shembull, dhe shife, sa persona marrin për problemet që kanë me pronat. Po, prandaj tani ka kaq persona, mijëra persona në gjithë Shqipërinë që kanë probleme me pronat apo me pensionet. Dhe në krahun tjetër, po pra, dhe këto thon tani ti zgjidhim online. Pra nuk i zgjidhin dot as nëpër institucione. Dhe tani thon, dëgjoj, kemi kaluar në një fazë të re dhe do t'ja zgjidhim problemet online qytetarëve. Tani çfarë them unë? Kjo është hedhësh hi syve dhe do t'i hedhi hi syve edhe qytetarëve të vet, por do t'i hedhi hi syve edhe europianëve. Të vi vërdall një sëmur, një invalid, një pensionist, është një sorollati shumë e madhe plus shpenzimi që nuk i përballon dot. Nuk e di. Prandaj shteti duhet të reagoje për këta. I kam dëgjuar shumë në lajmet. S'kam ku vete, më dërguan këtu, më dërguan tje, fiksi dhe stopi i ka shumë raste të kësaj natyre, kështu që nuk është gjë e drejtë të bëhet, çdo gjë të bëhet direkt. Valla, tash i hoqi radhë, po jo më vlla, po i di që ri një orë po mbaroj punë. Jo të bëj unë tash, s'kam lekun, më kërkon 20.000 lekë të vjetra, ai vetëm për një kërkesë. Në fakt s'ka paja, ai që bën aty. Ai tjetri do punoj, po kur qeveria e bën pa studim këtë lloj gjëje, pra nuk është ndërmarrë një studim se si ata cilët nuk din ta përdorin internetin, nuk din ta përdorin një Albania, nuk din. Prandaj e le ai të qoftë edhe për analizat, vesh nuk ta bëj thotë në shtetë s'ka ashtu dhe pastaj të thotë shkon në privat. I jep prioritet privatit. Kështu që njeriu nga që s'ka do neglizhojë dhe do smuret më keq. E vërtet. Dhe këtë nuk kanë të plus kisha edhe diçka tjetër. Po.
Kam një nip që në shtator, të vi shtatori, po bën një vit që nuk i ka erdhur asnjë lajm nga Eprori. Nuk e di çfarë bëjnë, plen si puna e këtij nipi tim ka shumë me sa dëgjoj në emisionin tuaj, ka shumë. Sa herë i marrim në telefon, ato thonë gjithmonë që ka vonesa dhe gjithmonë na thonë. Po jo më zotrise, puna është që njerëzit që janë të sëmurë si gdhin nuk ngrysen. Këtu e një vit, se ai po e mori, do ta marrë që ditën që i ka hedhur kartat. A është e leverdishme për qeverinë që t'i jap për shembull një melon, sa mund ta përcaktoj për atë aq kohë sa i ka për dokumentat? Dhe këto nuk janë gjëra, unë kam parë shumë veta që janë keq, nuk lëvizin nga vendi, dhe pse se presin një përgjigje nga kempi Epror. Nuk e di. Se janë shumë absurditete. Prandaj duhet parë. Ke shumë të drejtë. Si unë e di që nuk zgjidhet asnjë gjë nga këto. Megjithatë ju falenderoj për emisionin të këndshëm që keni. Ju falenderit juve, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe rikthehemi sërish në studio. Mirëmëngjesi. Po zonjë. Jam një invalide e grupit 2 e përreshme. Po. Desha të di, a ka njerëz ati kemi një bashkia kur do të rëzoj ato fletën kartën e identitetit, fotokopjen, për të rrequr 33.000 lekshin, punojnë ato? Po varet kur shkoni, për shembull, çdo ditë javë aty i ke paradite. Si? Varet në ditën që do të shkoni, çdo ditë të javës, paradite aty do t'i gjeni. Paradite? Po. Aty janë. Faleminderit. Faleminderit juve zonjë, ju përshëndes. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zonjë. Ju uroj për emisionin. Faleminderit. Unë kisha një problem. Po. Jam një zojmë të nga Tirana. Po. Edhe jetoj me me 6% të ndihmës ekonomike, 20.000 lek ma në muaj. Jam një nënë e vetme, jetoj vetëm. Po. Edhe nuk kam asi lloj perspektivi. Po. Tashi me 20.000 lek, a mund të jetohet në këtë ditë që ka ardhur kjo kohë sot? Jo, 20.000 lek nuk jetohet. Ne jemi duke vujtur shumë për bukën e gojës. Vetëm bukën e gojës. Me 20.000 lek nuk kam çfarë të bëj. E smur jam, me diabet jam, me tension jam. Edhe jam shumë e smur, do të thonë, nuk dal dot pragun e derës, më shko tension 22, çdo gjë do të blehet me lek. I kam edhe me rebulsim disa ilaçe që ashtu, po pak të bukën e gojës. Si mund të ja dalu me 20.000 lek të vjetra që unë ma ndihmë ekonomike. Një bukë të marrës bë 1.000 lek. Ja, vërtet. Deri gjërat e tjera. Po, nuk jo ndihmojnë fëmijët? Ato janë halë për vetës edhe ato pa ndihmë ekonomike, mbledhin kanace, bidona, sa me zi për ja dali për vete. Unë i toj vetëm në shtëpi. Ska mas një lloj të ardhur. Nuk kuptoj. Po më duket se kemi qenë një herë me këto gazetarët e orës tek shtëpia juaj. Ka qenë ai që ka qenë fillim fare, po, qenë. Kemi qenë. E kanë pa dhe e kanë verifiku. Unë kam ati gjë në shtëpi. Vetëm i ndeka, mund që jetoj që ple. E kuptoj. A mund ta lesh? Ati gjë nuk kam. Pa ne unë desha nga ana ju, fylle dhe numrin e telefonit, në keni mundësi që ta dëgjojnë edhe të gjithë. Për shumë, me ndihmuar, të vita verifikojnë, ta bënë, edhe se me dalë në për media, se u kam dalë me gjitha mediat, edhe kur vje puna si gjë s'ka bërë.
sepse nuk më ka një mu njeri. O turpi jesë, u bona legjende në për media, u dalë. Me të gjitha mediat, po të thush, edhe ku vje puna nuk ka marrë asë edhe një gjë. Për ne ju lutë, unë kushta t'i gjoj këtë apel, t'lej numrin e telefonit, edhe të më ndihmo se jam të vujt jashtë mase. Jashtë mase jam të vujt. E kuptoj. Pres kusht më japi i kothere bukë. E kuptoj. Tani... Po që, t'je lej numrin e telefonit, edhe të më marin, ati që i lejnë... Njoftoj, vetë për ushime, i nuk du afi gjë. E kuptoj. Digjo, mund të thuash tani publikisht numrin e telefonit dhe unë do të mbaj shënim, emër mbi emër dhe kushdo që është duke në ndjekur që i lenë në zemër që të ndihmoj, edhe ai mund të marri apo ajo mund të marrin telefon dhe të sjellë ndihmën e vet. Ka plot persona të mirë që janë zemër. Unë nuk kërkoj gjë tjetër, vetë buka e gojës. Ushqime kërkoj vetë për të ngrahtë. Sa i kishe numrin? 068 Po. 26 Po. 70 Po. 923. Okej. Kushe dëgjon këtë numër telefonit, më marrë, ju lutëm, hajde një shikoni gjendjen, edhe atëherë pastaj kam të drejtë apo s'ka të drejtë. Jam të vujt jashtë mase, jam të vujt kur them që jam të vujt për bukën e gojës, se s'mutja dalë. E kuptoj. Zonjë, unë të përshëndes dhe uroj t'jeni sa më mirë, ka plot njerëz zemër mirë, cilët me të vërtet që do t'ju ndihmonin dhe unë kam besim se do t'ju ndihmojnë. Dhe ka plot organizata tjera që ju mund të drejtoheni faktikisht për këtë lloj problematike. Ka organizata bamirëse që ju mund të drejtoheni dhe ju sugjeroj që të drejtoheni në ato organizata bamirëse. Ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po zotri, përshëndetje. Jam nga partnerja. Po. Në përmes televizorit tuaj, po, do të bëj një denuncim publik. Po. Ju në analista dhe policisë, po, ju në majora dhe që ndorin në për televizor të folë që na bëjmë këto në ato. Policinë qoftë baktis, qoftë të remit, qoftë të rrugores, i tini ndo për kafene të në gjithë negotë, si dhe mos e baktis. Dakor? Si dhe mos e baktis. I tini ndo për kafene ku nuk e lejohet. E kuptoj. Faleminderit për denoncimin tuaj, zotri. Uroj që t'jeni mirë dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo. Nadia mirë, zotni. Nadia mirë edhe për ju. Shqyqyr që jo boni zotë risk me gëzuj këtë peshqesh që jo boni Europa. Shqyqyr që jo boni gëzohëm sikur për fëmijët mi dhe për ju tonë të Shqipnis kudër që gjoshin e lullzoshin se më mërmenja te i modhi zët, jetë e tërkundësh më mërmenja te i modhi zët se keni me apoharin tokë shqiptare me ata burra e me ata krejnë që e lonë dje me zërtë të në zëtnive, këtëne të pa bezve, këtëne qifligarve, këtëne të pa shpirtu, këtëne të pa spital, e thojnë spital i falas, spital po s'ko kumë, blektoria 300 kokradele se pa i qindek, kja, tana pa fundë që rënët e tëne, bela i shola dojnë me imposhtë saj rallë, ju kjoshi me jetë i shola, e gëzëni me shpirti, o thëmë, e gëzoshi me shpirt se më mërmenja shpirti jem ka një lumëtëri që ju keni me apoharin. Inshallah. E shqyqyr që ju boni zotë rrisë, me gëzuj këtë qa bodje. Unë të falenderoj. Përshëndes, të uroj një ditë sa më të bukur dhe qofshi sa më mirë. Faleminderit për urimin, jo vetëm për mua, por për gjithë shqiptarët. Është duket zëmërmatësia shkodrane. Unë të falenderoj. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A mund ta ulësh vetëm pak zërin e televizorit, po pa të rëndësi? Okej, në rregull. Faleminderit. Po zotëri, më thuaj.
Ne jam një qytetar nga Laçi. Po. Jam invalid, jam 63 vjeç. Qofsh me jetë isha. Edhe shqyrësit kava herë, jam të munu me kava të 24, jam i ngelur brenda, jam invalid i grupit 2 diplot, po kam pësu një aksident para një disa muajsh. Më vjen keq. Edhe kam bërë dhe letrat, se kam bërë aksident, dhe kam edhe mu shkrit prap jam dëmtu në basë virusit. E kam bërë letrat për me kalu si grupi parë, që në vjetor, absolutisht parë asë një bëj përzizjet. Edhe jam i vetmuar, jam i pas 3, jetën një familje që detyrohem, dhe më thonë, edhe lekët e pensionit që marë, detyrohem që më shumë ti shpizoj për ilaçe, për gjëra, me më ka majtë shumë më shumë edhe një monitika dhe nga jashtë, po. Tërsi si bëhet në këto letrat se pensionit. Asë kapi në sëlloj përgjigja do të prorit Tiranë. Këto gjithmonë sa herë që i marrin telefon, këto thonë që janë duke i shqyrtuar këto çështjet. Dhe sa herë që i flasin për një çështje thonë e kemi në shqyrtim, dhe sa herë i themi që ka vonesa thonë po e pranojnë që ka vonesa. Tani unë nuk di se si mund të ndihmojnë, vetëm në lej një numër telefoni dhe ju thatë ishit në Laç? Po në Laç, po. Edhe bile para Mastermedit. Po. Një 2 herë bile kanara do shok të njuzit. Anjove, që ora njuz vidim duke të që ne kam bërë të një shpi që jetosha të shpije një familjes e nanës, po ajo e prishme, dhe më thonë nga dhe ishte nga tërmeti dhe shkatruar dhe pa drita pa gjë. As ne dëdyrova mas aksinejt dalë se s'kishim kushte. Kanada kam pa edhe bashkia lagjet absolutisht nuk e vuri dorë në zjarë asë herë. I shkoja 2 herë bilet pas marrë dhe ajo avokatja, aty merë në telefon, edhe asë i gjë zvonë asë një njim. Dhe herë për në njim financiare, ishëm kështu se hesëm, dhe tali jam karotës. E kuptoj. Edhe asë një vejgjojës kanë bashkja laqë, asë nuk e ka vu dorë në zjarë. E kuptoj. Si s'ka mos kanë më që të shkoj e veç, më interesu, jam, në mu jam mrena. E kuptoj. Na vjen shumë keq. Do të kontaktoj sërish me kolegët që kemi dhe korespondentët nga Laçi, ishte edhe një problem tjetër faktikisht për mungesë ujë në lagjen numër 1. Dhe sapo të na jepet mundësia, besoj se edhe kjo është në lagjen numër 1, edhe ujti na vjen 10 minuta dhe s'vjen më. Pikërisht, po pra, sepse edhe zotëria që mori nga Laçi ishte në lagjen 1 dhe foli për ujin, edhe do të kontaktoj me kolegët që t'i ndjeki të dyja çështjet, edhe çështjen tuaj të ngrim si problem. Përshëndetje, respekt, shqyqyrës ju kapas. Faleminderit. Atë bashkimin sunë e kapas heras, komunikojmë a do si që për një person për ditë dhe nga gjove. E kuptoj. Dhe kesi jeni një televizor shumë i respektushëm për mu, se 2 herë kanë arë për zonë. Kanë arë ato kolegë tuj, kanë sa kemi mundësi e bëjmë. Ajo që kemi mundësi është të ngrejmë. Ky është numri i telefonit tim. Po, është tek regjia. Faleminderit. Të përshëndes. Sa kemi mundësi zotëri, edhe ne do ta ngrejmë zërin për t'i bërë publike problematikat që kanë qytetarët. Pastaj është në dorë të institucioneve se si i zgjidhin, por ne kemi në dorë që t'i bëjmë publike dhe kemi qenë dhe mbetemi zëri i çdo qytetari. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Yes. Po, zonjë, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po. Ju e gazetari jeni? Po, jemi në lidhje bashkë, më thuaj zonjë. Shumë mirë, dia shumë mirë. Faleminderit. Ka marrë verë tjetër. Po, zonjë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe juve, një ditë të bukur. Jam një pensionist, jam 74 vjeçë. Qofsh me jetë. Urdhro? Qofsh me jetë të gjatë, po them. Faleminderit të rosh, se djaliri dhe je i shkëlqyer. Faleminderit. Po, zonjë, më thuaj. Unë kam një problem, jam me diabet. Po. Edhe unë edhe burri. Po. 100.000 lekë sa të marrim neve. Duam 50.000 lekë fisha në muaj. Sa në bërë kryeministën. Po, ky tha që do na i bënte falas tani këto për diabetin, po se di pse s'na i bëri. Ai jenë popull. Ai ka popull në Francë më së mur. Ska bërë për popull në asgjë, ka lënë kështu ai popull. Ai shikon vetëm ato që ka aty. Sa miliona marrin ato aty. E sa shto pikan ato aty. E makina luksoze me të tëra. E ku kaloj atë të shpia, të tasin makinën sa bje për petë. Se ka pa da i ato. Miro parje të tjera.
sa para në apo jetë të të popullin. Ti ka vendin e tij në rregull. Deri duke dalë jashtë. Zonjë, sa para shpenzon nga pensioni për ilaçe? Zonjë, sa para shpenzon nga pensioni vetëm për ilaçe, për fishat e tij? Ti do vetëm fishat, unë dhe burri. 50.000. Sa do bëjmë? Ti na diq. Dërdi keq pas të gruan që sa s'kam kohën e bukës. E vërtet është. Zonjë, unë të falenderoj, po. Ke shumë të drejtë. Mos i ajo jemi të tërë. Ke shumë të drejtë. Ajo ishte fare. Ke shumë të drejtë. Unë të falenderoj, po. I thoni se kryeministri, çfarë bën ky njeriu valla? Është në vetë ky apo jo? Nuk e shikon popullit që po vdesave. Çfarë është ky? E qartë. Zonjë, faleminderit, të përshëndes. Uroj që të jeni sa më mirë dhe do uroj të lidhemi sërish së bashku. Është kënaqësi të bashkëbisedoj me ju. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Ka rënë linja. Ishim me një telefonat. Tani do të shkojmë me një tjetër. Alo, mirëmëngjes. Kemi një telefonat linjë faktikisht, por zotëria apo zonja e mban telefonin, e ka bllokuar linjën për të gjithë të tjerët. Të lutem, mund ta mbyllësh dhe të marrësh sërish dhe hym sërish së bashku në linjë, por të lutem, ke bllokuar linjën për të gjithë qytetarët e tjerë. Të lutem, mbyllë telefonin. Kemi dikën linjë? Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Po, zotëri, mirëmëngjesi. Të flas tik me gazetarin. Po, bashkë jemi, vetëm mund ta ulësh pak zërin e televizorit, po mundet. Përshëndetje kolegë i klubit, edhe jeni shumë të mirë. Ju falemderit. Jeni shumë të mirë. Falemderit, zotëri. Do të ndrej një shqetësim, jam nga Durrësi. Jam një moshkuar 75 vjeç. Qofsh me jetë, më thuaj. Falemderit. E bëj një rrugë këtu, po? Pa poseta, pa kanale, më ke këtu, ke shpia, ke porta, më futet nga njëre, po nuk i ke lujta ndë, po pa poseta fare. Edhe gjë, dua ndihmë nga juve si... Ku ndodhet kjo rrugë, në qa vëndi? Jo, ndodhet Shqipja Arbënori këtu, ta bëj një rrugë të re, Shqipja Arbënori e ka rruga ime. Shqipe Arbënori? Po pati musi, bëna musive. Shkoni në gazetar ta verifikojnë njërë të gjë, neve s'këva pyet njëri para. Po pra, dhe më thuaj, problemi që ka rruga është që s'ka puseta, kanale kullimi e tjere tjere. Kanale vjen ujë tërë këtu, para kam një kafe të vogël, në unë bëna ke kafja. Se ta verifikoj vetë gazetarit, ta shofi edhe po kem gabim unë, në vajtë përgjësi unë. Në cilën zonë të Durrësit ndodhet kjo rrugë? Në cilën... Shqipja Arbënori, Shkozet, e kuptoj. Po. Do ta mash numin, të jak numin? Jo, e kemi të regjia, pa me rak, sepse edhe kur të kontaktoj me gazetarët, e kemi parasysh në Shkozet, rruga Shqipe Arbënori. Po, ndash një, falemderit shumë, ju e shumë i mirë, falemderit zotri, falemderit, të përshëndes, ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi ndërkaq në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjesi, një mirë. Mirë, falemderit. Po, zotri. Unë jam një qytetar nga Shkodra. Nga Shkodra e bukur, po. Pa Shkodra bukur, Shkodra e më humorit. Tamam, fix. Po, zotri. Por
kam bën disa kërkesa për kam marrë eloizmin, që është në nënor, në 4 nënor, por kam bën të gjitha pagesat, kam bën dhe ankimin në portalin atje, për me marrë tapia, por nuk po më vjen. Ja kam bën dhe Klodit këtë kërkes para 2 muajve. Cila është përgjigja që u ka ardhur nga institucionet? Prishni se do t'ju vim. E kuptoj. Pra ju i keni plotësuar të gjitha kushtet për ta marrë një përgjigje pozitive, besoj. Po, i kam bërë të gjitha pagesat që më kanë kërku. Po, tani ju jeni i shqetësuar pse nuk vjen përgjigje në kohën e dur. Po, sepse 40 ditë thot zotnia e kuptoj. E kuptoj. Okej, në rregull. Ne numrin e telefonit e kemi faktikisht dhe janë disa raste për cilët duhet të interesohemi për Ana Luiznit, kështu që do t'ju njoftojmë nëse kemi një përgjigje. Faleminderit, por mundësisht atë Lames duhet me ja bëjë këtë kërkesë sepse Dakor, Artan Lame është titullari, po ne interesohemi pranë zyrës medias dhe informacionit. Jo, sepse ai del në televizor dhe thotë këtë. Dakor, ai është titullari dhe nuk është se ne merremi me titullarin, ne merremi me zyrën e medias dhe të informacionit. Për shqetësimin, ju falenderoj për përgjigjen. Ju përshëndes, ju uroj gjithë të mirat dhe uroj të jeni sa më mirë. Do të ndalemi ndërkaq në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Shkojmë në një tjetër telefonat. Dalemi tek telefonata e radhës, ishim në qytetin e bukur të Shkodrës me zotërin i cili kishte edhe probleme me vonesën e përgjigjes nga Aluizni, Agjencia e Legalizimeve. Një problem faktikisht që thuajse për ditë e ngren qytetar të ndryshëm, jo vetëm për Aluiznin, por edhe për institucionet të tjera, një problem për vonesën e përgjigjeve dhe shumica e problematikave që vinë faktikisht janë për kempin e pror, për një vonesë sipas tyre që kanë muaj të tërë që kanë çuar kërkesat dhe nuk kanë marrë përgjigje nga kempi e pror, por kishim edhe zotrin nga Shkodra që kishte pak kohë që priste përgjigje nga Aluizni pasi kishte bërë të gjitha procedurat. Do të ndalemi ndërkaq në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i zonjë. Kam një problem, ka lindur kjo nëse djalit që në 2018 kështu një fëmijë. Këto 50.000 lekshin vem në posta, së thonë nuk ka ndalë. Si ka mundësi ka 4 vjet? Pra ka 4 vjet që nuk e merrni 50.000 lekshin? 50.000 leksh që atere, kur... E kuptoj. Dhe çfarë përgjigje ju thonë? Nuk ka ndalë të 2017 akoma. Ajo vajti 2022, apo i mbaj në vetë këto. Çfarë përgjigje të marrë mu? Më falë edhe njerë. Pra, ju shkonit e posta dhe ju thonë që nuk ka dalë akoma 2017-a? Nuk ka dalë akoma 2017-a, thonë. Okej, në çfarë qyteti ndodheni? Në Korçë. E kuptoj. Ju falemderit. Do më thënë, në qoftë se kuptova drejt, ju ka lindur nipi në 2018 dhe nuk e ka marrë 50.000 lekshin sepse s'ka dalë akoma 2017-a. Po. E kuptoj. Ju falenderit. Falenderit. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Do desha t'ju pyesja për një diçka. Po, patjetër. Qeveria dha të 30.000 lekshi. Po. Dhe mua më rastisi që e mora muajin e parë, kurse 2 muajt e tjerë, për arsye me që jam invalid, i lashit do t'i i mora këtë muaj. Po. 3 reshtë, ma kishin hequr të 2 muajt.
E kuptoj. Dhe për çfarë arsye thanë që ja u kishin hequr? Po nuk e di, duhet të vijë ti merrje muaj për muaj, duket. E kuptoj. Po ai pyetet ato punonjësit aty. Atje punonjësit më thanë nuk dinin, gjë i kanë hequr, më thanë. Duhet ta vini të merrje muaj për muaj. Nuk e kuftoj. Ata i hedhin dhe rinë aty apo son për arsye shëndetësore nuk vajta. E kuptoj. Nuk e di, të interesohem sepse është një problem që të gjithë ata që janë pensionistë po na e parashtrojnë, disa nuk kanë marrë fare në muajin e tretë, faktikisht kanë marrë vetëm 2 muaj. Domethënë është një problem dhe duhet ta kontaktoj me gazetarët e sociales. Ata vinë, domethënë 2 që janë të sociales, janë në pushime dhe vinë javës tjetër. Kështu që do të merremi me këtë lloj problematike. Nuk ka problem, unë thjesht e ngrita si problem. Faleminderit. Faleminderit zotrit, të përshëndes. Nuk është ndonjë, le të marrë në një tjetër, mos ka ndonjë hall, man. Ja e kuptoj. Faleminderit dhe juve. Faleminderit dhe ju përshëndes. Ju uroj që të jeni sa më mirë. Ishim me zotrin i cili gjithashtu ngriti problemin e 30.000 lekëshit bonus të pensionit. Një problem faktikisht që thuaj se të gjithë pensionistët janë duke ngritur, ku shumica prej tyre nuk e kanë marrë muajin e tretë, disa nuk kanë marrë të 2 muajt. Shumë e çuditshme. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Ka rënë linja, shkojmë me një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mëngjes, dëgjoj, dua të sqaroj që ka zonjën për atë shpërblimin që tha. Po. Unë e mora për bukuri brenda vitit është ajo. Kupto? Po. Ajo merret brenda vitit. Unë fëmijët i kam jashtë dhe i mora për bukuri, më sollën një prokur edhe vajta i mora. E kuptoj. Jo 3-4 vjet, kërkon tani shpërblim ajo 3-4 vjet. Shpërblim fëmijë. E kuptoj. Pra ka afat vetëm një vit shpërblimi. Që ta sqaroj atë zonjë, prandaj se unë e kam hequr vetë. Edhe mora brenda vitit. E kuptoj. Pra ka afat vetëm një vit, po thoni. Një vit është ajo, por një vit brenda vitit duhet ja marrësh. E kuptoj. Ose në bank ose ku janë ato. Unë në bank e mora për vete. Ju faleminderit për sqarimin. Faleminderit për sqarimin. Një ditë të mbarë edhe për ju. Pra, ishte një sqarim për zonjën nga Korça në lidhje me 50.000 lekëshin. Zonja nga Korça thoshte që sipas saj nuk ka dalë akoma viti 2017, ndërkohë që zonja thotë që janë marrë të gjitha vitet, por zonjës mund të jetë djegur sepse ka vajtur një vit më vonë për të marrë shpërblimin e 50.000 lekëshit, por duhet të interesohet pranë institucionit përkatës. Kjo ishte sqarimi që u bë për zonjën nga Korça. Ndalemi në një tjetër telefonat. Alo. Alo, mirëmëngjes. Gazetari? Po, së bashku jemi. Rof Samalet. Faleminderit. Je shumë i kulturuar dhe shumë edukat, më duke shmuse, nuk e di. Jam një gjish. Faleminderit. Po, ai zonja jemi nga Dibra, ne, një krajinë e Dibrës, komuna Maqellar. Jam një 50.000 lekë, jam një gjish, ka qenë 2018, ai zonja që thanë nga një rreth tjetër, nuk na japin, gjine civile va kanë shpërblim, dolën ata 400.000 lekë që të mrapa që va kanë shpërblim, ai lan këto mbazdore. Se kush i ka këto lekë, se kush i disponon nuk e dim ne, janë shpërblimet e gjendjes civile që kanë lind fëmijët. Va jep ligji, jo se thomi ne. Edhe nuk na japin, shkojmë atje s'ka fond, s'ka për 12, u bën fëmijët 4 vjeç. 5 vjeç. E kuptoj. Pra është po një problem, thatë ju, edhe në Maqellar të Dibrës. Po, bashkia Dibër ma e ka. Bashkia na ka. Bashkia dakord, ka gjendja civile e pa, po bashkia i shpërblen. E kuptoj. Posa thotë të vinë, s'kan ardhë. Pra ju po thoni që në qa viti ka lindur, pra para 4 vjetë? 2018. Në 2018, pra i gjithë 2018 nuk ka ardhë. E një gjë tjetër kishim për këto ilaqet, se s'po nuk sistemi mërburimi pa ilaqet që një javë? I Albania? Jo, më kështu i marim po. Kujtë jo si quhet ajo doktoresha familjari, i bon atë letër, për thotë s'ka sistem, s'ka fajen ajo e shketa. Jo, sistem nuk ka faktikisht, këto thonë që na kanë sulmur rusët. Po më të bëj një fatur një gjë kështu letër dore. I kemi kështu tani. I kemi bosi europianët tani, se kemi hymë BE. Po kemi i, po s'ka gjë në thesë.
Që ke buri më e mërë. Në sqaron që këtë në market në me telefonin e ndefton. Po, pa tjetër. Pa tjetër. Faleminderit, përshëndes. Faleminderit gjysh, gjithë mirat, uroj të kalosh sa më mirë ti dhe njerëzit e tu të zemrës. Ishte me gjyshin nga Dibra, një bisedë të jetë e këndshme. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i zonjë, po. Unë mora në lidhje me shpërblimin e fëmijëve të pas lindjes, sepse dëgjova dy zonja, që njëra ankohej se kish marrë dhe tjetra ish djegu. Nuk kanë afat djegje brenda një viti, pak sepse unë mora të një piti, e mora mbas 3 vjetësh, nuk ketë nga të rest e listat e zonja dhe duhet të këmgulli. Dhe si e zgjidhe rastin tënd? Si e zgjidhe? Këmgulla dhe shkova disa herë, kontrolluam listat, gjithmonë pa dashje ishte spostuar. Në listat që ishin shpërblyer, edhe ishte 0. E kuptoj. Pra, ju thatë që e keni marrë pas 3 vjetësh. Duke se ka rënë linja me zonjën, pra kemi... Interesante kjo që të zonja ka marrë shpërblimin edhe pas 3 vjetësh për nipin që i ka lindur. Ishte po një probleme edhe në Maqellar me zotrin, se i përket shpërblimin prej 50.000 lekësh, pra vitit 2018, zonja nga Korça kishte vitin 2018 gjithashtu. Do të ndalemi në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi për 20 minutat e fundit së bashku. Ora një, së bashku jemi. Faleminderit. Dëgjoj, për punën ati 30.000 lekëshit, që të kanë kontaktuar shumë njerëz. Unë kam kontaktuar me Klodin para gjama 10 dita 2 javë, edhe më ka thonë që në qoftë se nuk e ke tërheq brenda muajit, ai nuk mundesh me e marrë. Pra ka qenë duhet të tërheqesh vetëm brenda muajit? Vetëm për shembull 30.000 lekë, 3 herë nga 30-19. Do të thonë janarit, supozojmë, janarit, nëse të roqen janar shkurt merr dot. Pra duhet të tërheqesh brenda muajit. Nëse të roqe brenda muajit, ai di se ata kanë llogaritë që ti ta konsumosh brenda muajit. Shumë ka qeru mu se Klodi, se ju jeni Sebastiani. E kuptoj. Po, dhe besoj se e dim shumë më mirë se mua Klodi, sepse ai është më interesuar. Falemderit juve për sqarimin, dhe ju falemderit për qytetarinë e përgjegjshme. Të falenderoj zotëri. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i zonjë. Ju falenderoj shumë që më pranua telefonatën. Ju një shumë televizion. Falemderit. Juve jeni bida e shile që përgjigjen në qytetarit në një problem që kemi. Shumë falemderit zonjë për konsideratën. Se jeni mirë më shnet. Unë kisha një problem, lutem, problemin e një letrave të shtëpisë. Para ca vite kam blerë një shtëpi dhe ajo shtëpia është e ish Kosën Veri. Dhe kam blerë një X personi që më shiste dhe blinde shtëpiat Kosën Veri. Po ajo shtëpia tani që e kam blerë për dhome kuzhinë dhe në letra kam gazonjata. Tani që ratë Rameti, i kam parë letra me vëmendje, se diku e ka vlerë burrinë. Po? E desha që pyetja ju lutem, a ka në zgjidhje ku mund drejtohen që shpejme nuk është gazonjata është dhome kuzhinë? E kuptoj. Dgjoj, e vetmja mundësi që të bëni është që të kontaktoni një avokat, nuk ka mënyrë tjetër. Nuk ka mënyrë tjetër. Po, më falë, po atë planimetrinë e pallatit që ky Arsan Lama nuk më ka lënë mbas vdekjes burrit për shkak që kanë bërë atë akt trashëgimi. Apo atje mund ta zgjidhim vetëm me avokat. Dgjoj, këto lloj problematikash në gjykimin tim për aq sa di, un kam punuar avokat vet për disa kohë, ndihmës avokat, jo avokat. Po. Këto lloj problematikash janë shumë të mëdha në Shqipëri. Dhe merr një avokat i cili do t'ju ndihmoj që t'ju tregoj procedurën, që të mos shkoni dhe të harxhoni lekë zyrë dhe në fund fare të harxhoni të gjitha lekët që keni dhe të mos zgjidhni asgjë. Po tjetë për të harxhu paret, këto të çojnë zyrë dhe të timonin të gjitha paret. Kështu që më mirë gjej një profesionist fushës, pra bën një konsult me një avokat. Konsulta nuk bën më shumë se 20-30.000 lekë.
Ai do t'ju shpjegoj se si është procedura që zgjidhet, që ndiqet. Pastaj është në dorën tuaj se si vazhdoni. Doni të paguani një avokat për ta ndjekur, keni një mik që punon në një institucion që ju ndihmon, apo do të shkoni vetë për ditë tek ajo zyrë, etj etj. Por kjo është e vetme mënyrë, sepse kjo mund të dojë edhe proces gjyqësor për si thua për lëndën, mund të dojë proces gjyqësor për genplanin, mund të dojë proces gjyqësor për çfarë, për shumë çka. Domethënë pa një avokat nuk zgjidhet apo jo. Nuk është se është diçka e frikshme për ndodhur, por avokati ju ndihmon që mos shkoni zyrë më zyrë kot dhe të humbni kohën. Kjo është e vetme mënyrë. Faleminderit, nderuar gazetar. Unë të përshëndes. Gjithashtu edhe ju. Ju uroj shëndet. Faleminderit, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Në ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotëri. Si kaluat? Mirë, faleminderit. Sa për me që hap që tema e shpërblimit fëmijës. Po. Unë fëmijën sot e kam 11 vjeç edhe akoma se kam marrë shpërblimin, po e kuptoj. Ka bëja 2-3 herë letra edhe mi kanë dhënë. Po doja të interesohesha për kam me paguajt letrat e makinës, punon sistemi për këto. Unë e di që është akoma i rënë, me thënë të drejtën, sepse janë duke updateuar të dhënat. Por gjithsesi duhet kontrolluar her pas here, sepse janë marrë gjysma e të dhënave, si rregull, merret gjysma e dhënave dhe hidhet, dhe pastaj merren dhe për ditë nga pak për t'u hedhur gjithë ato dhënat, ato që kanë qenë ato që quhet backup. Por duhet kontrolluar për ditë, të them të drejtën, nuk është se e di tamam. Duhet me pa për ditë a është hapur sërish sistemi. Besoj se mund të jetë hapur sot ose është hapur mbrëmdarket ose do të hapet nesër diçka e tillë. Por është çështje ditësh. Të falenderoj. Ju falenderit juve, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, Stefan. Mirëmëngjes zotëri. Kam një shqetësim. Po. Shqetësimin ka shati bolle, ka ples kanë shqetësime, por unë kam një shqetësim mërshëm, më të forta, që më thonë në ty se ne në fakt në pensionista në 80 vjeç, unë ku kam mundësi me shku 2 herë për i katonit edhe në komunë, me fjallës e në bashki atje, për me marë pension të borë. Do të me shku 2 ditë, i ditë me shkru kartën, edhe i ditë me shku me marë leksë. Edhe a vinë, kur vinë 2 ka ore 3-4, ma zite, a i thotë 12, ose më 10 dërë në 12. Unë shkërë pres 2 orë, pres 4 orë, para ditës në 4 sahati kënë orë. A këpëtën? Kështu që që bëhet shumë në të pensionista mërë bërë, mi të kret, po të qesin marë fare, e se se dohen zjanë. Se vëzoni po mërë se janë plakur bërë 80 vjeç, gjëve të nënë, po janë shumë shokët e mi që i kam marë, dhe hajde nesër. Po që atë vjen nesër, ma i thaqën, unë isëm i zotë me lujtë veni, me ardhë me taksit do të 5.000 lekë Shqipëri katonit, në shku në bashki, po zotën më në falë se ju shqetsova. Jo, as pak. Në kjo se ka mundësi, që në një gazetarë, në zonën e Valdensë e ka këtë punë, të shi zonët tjera nuk i di, po. Du e marron pensionin, edhe kështu që në gazetarë. Do kontaktoj, do të kontaktoj. Po, 3 ditë, në shku me marrë pensionin, se sa pension, është 100.000 lekë, 150.000 lekë. E kuptoj. Edhe unë e kam fakt në dilvane, se kam gruën pensioniste kooperative, unë kam dalë në shtetin, kam dalë më avonë, edhe aja mërë një fshat tjetër, unë e mërë një fshat tjetër. E kuptoj. Një kështu, qasëja, që janë që japin pensionet. E kuptoj. Në qmanën njëna, se në plakë të shkur, që kalë 70 vjeç, si edhe e punë se pak ditë mund tjetë është. E kuptoj. Ti qofsh me jetë gjatë një herë. Faleminderit për telefonatën. Probleme ka bëllë Keshnia, por s'pati thamë gjitha se jam tentuar para ditë dhe se kam folën me Klodin për toke, për shtëpia, për lope, për kolle, një fjallë për kanale, për rrashe, tona shqetësimit që i ka këfshati, kur gazetarë nuk vjen në i herë, se me ta me këtë për qef, për dali herë në katon. Takoja me një.
E vërtet. Po, mos mund taku me në shkatar, si unan si rreth tokën, se jo ai që rrin klub, ai që rrin kafe, ai janë rregull. Se unë shkoj për kamartar vleç mbledhi pak molla, ose spesa sa për veti, mi fjalë. Shkoj puntuaj, jo se nuk kam kohë, tin një kafe ton ditën, ata për një shit dikush. O gjysh, me të bëj pyetje. Se nuk e ka për vetë, nuk ka vetë. Me të bëj një pyetje. Pse, po, me të bëj një pyetje, ta bëj dhe një pyetje unë të fundit. Sa dush? Pse kanë më thjesht me nejt në kafe se me punu tokën? Po, dikush, që di unë qëfar burime, që di në burimet vetat, a i sam belen janë njani, që sam pas në ma di sa ma të sekret edhe mu. Jo, zot, nuk kam në sekret, se i tja punë anë, zot, këtu, me naj. A kuptan, nuk të e përsyn, po unë e di përsyn, po edhe nuk mund të tham, se është vetë, në vetë si ka fillu, ma kështë në kohën e partijës punës, ka fillu s'pjan leku, edhe të vrasin, të jekën qafet, natën, zhirë gjatë se kështë mëdi, miron të vëdjes, po në ka falë e shmilë, mos me lanë të minë bela. Ve vërtet. Se për, sa fërë problemi, sa më të minë bile ba me pas në gjanë, më fali mu, se vjohën e dalë atje më vrasë, lahim me ta, me fjala, unë këmë tënë, që në nga fresa në gjanë. E vërtet. Të falenderoj. Gjysht, falenderoj, të përshëndes dhe ju uroj një ditë bukur. Të përshëndes dhe kalofsh një ditë bukur pranë njerëzve të zemrës. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, zotëri. Mirëmëngjes. Po. A va sa me ziu kapën më një stil? Faleminderit, po, më thuaj. Dëgjoj, duhet flas me këtë gazetari. Po, bashkë jemi. Po. Dëgjoj. Po. Jam një dëgjues e rregull dhe uroj. Faleminderit, shumë faleminderit. Ne jemi nga komuna e Zhardhës. Po. Dhe jemi pensionistë. Po. Kanë çuar atje një postiere. Po. Që mos e paçim. Pse? Mos e paçim, nuk ka komunikim fare. Po pse në ça kuptimi? Është shumë acaruese. Po ça bën, ça thot për shembull, si Ajo ofendon ti dil jashtë, ti vetë për të marrëtes, s'kam për të ndarë këtë fshat, s'kam për të ndarë këtë. Po them atë ka çuar partia atje, po mirë neve që e kemi. Po nuk gjeti partia një njeri më të mirë. Po se di, po partia të ligësira të ruanën. Për atë zot. Ta them me shpirt. Ku i gjen këta lloj? Po kaq keq sillet. Po. Vlerëtiet magari femër, magari tit mashkull. Ajo është pa edukat. Është pa edukat. Dhe me thënë për atë kanë vajtur shumë angesë. Me kuptoj. Po mirë, kaq shumë ankesa dhe nuk e kanë lëvizur. Jo, është partia në të mes. Kemi partisë të mes. Na ka zënë haka e një djali që person, di që i shteti, po ai e binde kështu, dhe mbas vite i binde pensionet. E kuptoj. Edhe mbas vite, na ka zënë haka e atita. E kuptoj. Unë nuk e di se si mund t'ju ndihmojmë tani. Nuk e di, ju e dini, interesoni, po është e pasjellshme. Është pa edukat, vete atje, më shumë e acaron pensionistin ajo, të sa... Po pse si e acaron, se po më çudit tani, si e acaron? Dëgjoj, e acaron me fjalë. E kuptoj. Është e pa edukatshëm. Ajo vetëm e di çfarë doja? Po. Qoftë kur flet ashtu, i jep janë të plenë surrati. Për atë zot. Po pse më kaq? Ajo. Kaq acaruese është. Po. Jo, ja të çonin ai gazetar, ku të ndan pensionet, po nuk je kështu. Do ju bëjmë një kamerë, do ju vendosim një kamerë të fshet, një pensionisti. Ja, vendose atje edhe do besoni. Vendose. Se kaq sjellje harbute ka. Jo, është pa është moshatare, është turpe, se në kur jemi moshatare, është turp, është shumë. E vërtet është. Është turp. E drejt. Është shumë ankesa kanë vajtur për atena. Po nuk lëviz. Nuk lëviz në vendi se është partia mes. Kaq mirë paska me partin. Po. Me të gjatin e kamira. Zonjë, unë të falenderoj, do të shoj... Më tepër, e di pse mora jo se unë kush e di se një në muaj, po e qona dhe të shkret pensioni, nga 15 do të marrësh në fund muaj.
E kuptoj. Se ka ilaç tjetri, se nuk ka ilaç tjetri, jam pensionist. E ke parasysh moshën e tretë? Jo, ke drejt, ke shumë të drejt. Kam gjyshen që e kam akoma gjallë dhe ke të drejt. Po, prandaj po të them, të vesh, shikoje dhe do mbesosh. Ke shumë të drejt. Unë të falenderoj. Është në komunën e Zharzës, po e mbajt njerëzit po heqin pikat e zeza me atë kur vjen pensionistët. Kanë gjithë ankesë. E kuptoj, unë të falenderoj. Sa frika stur për ta thënë. Jo, për e mirë. Dgjoj, as frika stur s'duhet kesh, sepse ajo që paguhet me taksat e tua ajo. Me taksat e çfarë do bëj mua? Me taksat e tua paguhet. Dgjoj, unë nuk jam me atë që ajo të iki nga puna, po të pasën edukata. Po, e mëson do të edukatën ajo 60 vjeç tua? Po, shiko, si mund të sillesh me një 70 vjeçar ose me një 80 vjeçar? Ai do u bërtet dil për jashtë. Se ti rënë tani. Si kafshë, ke par kafshë? E kuptoj. Ja të hezi për provë. Vinin ata në fshet dhe do mbesosh mua. E kuptoj. Do të mundohemi të gjejmë një zgjidhje dhe një kamera e fshet do të ishte interesante. Të falenderoj dhe të uroj një ditë sa më të bukur ty dhe njerëzve të zemrës. Dhe qofsh mirë o Zot. Faleminderit, të përshëndes zonjë. Ishim me zonjën për sa i përket problemit në Zharës, do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Suksese për emisionin. Ju faleminderit. E di si është puna në fakt, unë kam një problem me Institutin e Sigurimeve Shoqërore, në kjo që ka hapur e Albania. Në fakt, kam punua në shtet, që ka 78, edhe kjo e Albania e ka nda këto të sigurimeve, i ka nda në 3 faza, para 94-ës, nga 94 deri në 2001, nga 2001 deri më sot. Tashi në Albania para 94, pavarësisht se tashi nuk punon ajo. Nuk i gjej dot atë, e ke parasysh atë. Në qoftë se nuk i gjen dot para 94-s janë në Lundër. Do interesohesh në Lundër. Atje është arkiva qendrore dhe atje... Jo, unë këtë e kam marrë, kam vajtur në Korçë, në Institutin e Sigurimeve Shoqërore në Korçë, ma kanë dhënë ata si vite pune, mi po duhet në Albania, sa jo ka ca specifikat të tjera, me thënë, qa zanati i ka ndryshe specialitetin, për shembull, ke qenë ekonomist i mesëm, përgjegjës, i ka të ndara, edhe duhet ta futësh pa tjetër në atë kornizën e para 94-s, po atë nuk e gjej gjikundi. Kam 2 muaj që kërkoj, nga 94 sipër i kam 10 të tëra, para 94-s. Mund ta bësh me sqarim poshtë, por mund të gjesh dikë mbesin, nipin, nuk e di se si mund të gjesh dikë që di ta përdori. Dhe aty ka kutizat të tjera të Albania që mund të bësh sqarimet e nevojshme që thuhet ke diçka më poshtë për të sqaruar. Për shembull e bën ekonomist dhe si thua sqarimin e bën ekonomisti nivelit mesëm, kontabilist, auditues etj, pra bën ke këto lloj je jurist, pastaj mund të thuash gjykatës, mund të thuash ku dëgjon ndërmjetës etj. Po nuk marr atë, e ke parasysh atë nga 94 e përpara, me thënë si që kanë nxjerrë të tjerat, atë kornizën që kanë nxjerrë nga 94 deri në 2001, nga 2001 deri tani, atë nuk e kanë nxjerrë fare, se po ta nxjerrë atë i kam të dhënë atë ja kaloj. Këtu e kam fjalën. E kuptoj. Nuk nxjerrë tabelën e 94-s, para 94-s, po çuditë prandaj. E kuptoj. Do të interesohem për këtë lloj gjëje, kur ja bëra ti me mëje, faktikisht doli, me thënë të drejtën, por të shoh se mund edhe të ketë ndryshuar. Të interesohem edhe të them, nuk është se e di tamam se çfarë ka ndodhur, por di që ka qenë. Faleminderit, shëndet. Faleminderit juve zonjë, ju përshëndes dhe ju uroj gjithë mirat. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes zonjë. Nadia Mirë, në flasë për Shkodre. Nadia Mirë edhe ju? Desha, kam një pytje. Po, më thuaj. Unë jam 63 vjeqe. Qofsh me jetë. Kam kene martume në Macedoninë, ka dhe burri, ma një pension burrit në Macedoninë. Am takon me këta vite që kam punuar këto, am takon me marrë pension këto. Por aq vite sa ke punuar këtu? Po sigurisht që takon, normale.
Më takon, e? Po sigurisht që takon. Faleminderit. Sigurisht. Të përshëndes dhe të uroj që t'jesh sa më mirë. Do të ndalemi edhe në telefonatën e fundit për ditën e sotme. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Kemi një telefonat në linjë, por nuk e di pse nuk lidhemi. Alo, mirëmëngjes. Atëherë po e mbyllim për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen të gjithë qytetarëve. Ishte kënaqësi që të bisedonim sot së bashku. Edhe për ata të cilët nuk mundën që të lidheshin ditën e sotme, uroj që të lidhemi ditën e nesërme së bashku. Ju falenderoj të gjithëve për problematikat që bashkë ndahet, për mendimet tuaja, për situatën sociale, për situatën politike në vend. Ju uroj një ditë sa më të bukur pranë njerëzve të zemrës dhe kalofshi sa më mirë sot.